Ja përse duhet të konsumoni kumbullat e thata. Kumbullat e thata janë një produkt që ngadalëson zhvillimin e arteriosklerozës, një sëmundje ndezjes e cila sjell deri tek sëmundjet kardiovaskulare dhe e cila konsiderohet si shkaktar udhëheqës i vdekjeve në shoqërinë e sotme. Sasia e kumbullave të thara pluhur e cila ndjeshëm ka zvogëluar dëmtimin e enëve të gjakut të shkaktuara nga arterioskleroza ishte ekuivalente me konsumimin e 10 deri në 12 kumbullave të thara në ushqimin e njeriut. Kumbullat e thara shpesh janë lavdëruar për shkak të veprimit pozitiv në tretje dhe gjithmonë më shumë theksohen dhe për shkak të veprimit pozitiv në shëndetin e zemrës dhe enëve të gjakut. Studimet e menjëhershme kanë konstatuar se kumbullat e thara zvogëlojnë nivelin e kolesterolit LDL të njerëzit.